Komiteti i ekspertëve deklaron se pandemia është në nivele të ulta dhe nuk pritet një valë re në vjesht. Sot zbulohen vetëm 10 raste të reja. Qeveria paguan miliona euro për të furnizuar me ushqime spitalet në QSUT, por shumë pacientë atje ankohen për sasinë dhe cilësinë e produkteve. Damian Gjiknuri thotë se shumica është gati ta finalizojë reformën zgjedhore bashkë me PD-n, por për çështjet kryesore do pyetet OSB e ODIR. Strasburgu jep të drejtë qeverisë Rama për skemën e kompensimit financiar të pronave, rrëzohen ndërkohë të gjitha padite bëra në këtë gjykatë. Tragjedi në një fshat të Beratit, një i moshuar bashkë me djalin dhe nipin e tij humbin jetën nga asfiksia në një pus pas shpërthimit të gazit natyror. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Pandemia në Shqipëri është në nivele të ulta dhe nëse vijon kështu, lehtësimet për njerëzit do të jenë edhe më të mëdha. Komiteti Teknik i Ekspertëve gjatë një komunikimi online me kryeministrin Rama siguroi se nuk do të ketë një valë të dytë të virusit në vjesht. Ndërkohë ekspertët u treguan skeptik për pranimin e sëmundjes në Shqipëri para muajit mars. Komiteti Teknik i Ekspertëve është i bindur se pandemia në vendin tonë është në nivelin më të ulët. Të mbledhur në një komunikim virtual nga kryeministri Edi Rama, ekipi i mjekëve që kujdesën ta vlerësonin për strategjinë e ndjekur nga vetë ai në përballjen me virusin vdekjeprurës, ekspertët patën rastin t'ua komunikojnë vetë qytetarëve se situata është nën kontroll. Këtë siguri koka e ekipit të Komitetit të Ekspertëve Mira Rakacolli e merr nga numri i ulët i të infektuarve, pacientëve në terapi intensive dhe rastet e jetëve të humbura. Kemi thënë që treguesi ditor do të ishte mbi 15 raste nga mesatarja, që normalisht sot e kemi 11 raste në ditë, jo mbi mesatarin. Do të ishte në rishtrimeve ke 90-a, jemi tek 30-a, ato që do të ishin në kujdesin intensiv do të ishin mbi 20. Pra, treguesit që janë flasin që e kemi të kontrolluar. Për të mbajtur në kontroll situatën me fillimin e majit dhe me shtimin e masave lehtësuese, bluzat e bardha po ndjekin një strategji të re. Ne kemi të refishuar numrin e testimeve këtë muaj, duke qenë se bie niveli i përhapjes së virusit, atëherë rastet duhet të gjenden në mënyrë aktive. Dhe kjo është arsyeja që ne po përdorim disa metodika të reja duke përforcuar shërbimin e gjurmimit të kontakteve. Ju këshillojmë që vlerësimi i lehtësimit të masave të mos bëhet në inkremente 2 javore, por 1 javore, çka do të na lejojë edhe të jemi më dinamik me këtë çka duam të bëjmë. Me hapjen graduale, konsiderohet si shyrje, për atë mos heqjen dorë nga ato premisa të mira të sjelljes. Mbledhjen por edhe prezantimin e Komitetit të Ekspertëve me qytetarët pas 2 muajsh luftë me Covidin, siç e quan Edi Rama, kryeministri e shfrytëzoi për t'i dhënë një përgjigje dyshimeve të disa specialistëve të shëndetit publik se virusi ka hyrë në Shqipëri para marsit. Opinioni tim dhe nga rezultatet që kam parë, nuk mendoj që ne kemi pasur Covid ndoshta nga janarja përpara. Sëmundja ka ardhur pasi ka filluar në fqinjin tonë Itali dhe pastaj ka ardhur ke neve, për faktin se edhe në personat në risk kemi këto shifra 10%, 11%. Vëmendja jonë që në fund të muajit të dhjetor ka qenë ngritur duke kërkuar raste. I përgjigjem zyrtarisht se pyetje që në shërbimin efektiv nuk mund të pasur kursesi persona të infektuar nga Covid. Shqetësimit për një rikthim më të fortë të koronavirusit në vjesht, infeksionisti Artan Kallo thotë se nuk do të ndodhë. Nuk do të ketë një kthim mas të valës Covidit në vjesht, por Covidi do të jetë i përzier në infeksionet e tjera respiratore në vjesht që qarkullojnë në mjedisin tonë mbi 75 deri në 150 vjeçë. Në mbyllje të moderimit të mbledhjes, Edi Rama vlerësoi si sfidë të ardhshme krijimin e planit për riaktivizimin e shërbimit urban brenda dhe jashtë qytetit. Ndonse testimet për koronavirusin janë shtuar, ato kanë zbuluar sot vetëm 10 raste të reja me Covid-19 të infektuarit janë në gjendje të mirë shëndetësore, ndërkohë që numri të shtruarve në spitale është 38. 10 raste të reja me Covid-19 ishtojnë listës të infektuarve në vendin tonë, nga 275 të testuar, duke çuar bilancin e të prekurve në 842. Ministria e Shëndetësisë sqaron se të infektuarit janë kontakte të vatrave të vjetra.
Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 275 testime të reja, nga të cilët 10 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 3 prej tyre janë në Tiranë, 3 në Krujë, 2 në Shkodër dhe 2 në Kamës. Është rritur vigjilenca për gjurmimin, testimin dhe identifikimin në kohë të rasteve të reja si dhe të kontakteve të tyra. Në 2 spitalet Covid janë të hospitalizuar 38 pacient, 8 prej të cilëve në terapi intensive. Aktualisht në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi janë të shtruar 38 pacient dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. 206 infektuarit aktiv janë asimptomatik, ndërsa numri të shëruarve shkon në 605. 605 prej tyre tashmë janë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 206 persona aktiv me COVID-19. Pjesa më e madhe e personave të prekur janë asimptomatik dhe ndiqen nga mjeku i familjes. 33 nga të infektuarit janë në moshë pediatrike, ndërkohë që autoritetet bëjnë apel që qytetarët të respektojnë masat e distancimit social. Qeveria ka paguar miliona euro për furnizimin me ushqim të spitaleve, por pacientët ankohen që vaktet që konsumojnë nuk janë të mira. Ministria e Shëndetësisë është akuzuar vazhdimisht për mungesën e transparencës dhe një ndër tendrat mbi të cilin ngrihen hije dyshimi është edhe ai i furnizimit me ushqim të qendrës spitalore Nën Tereza. Ministria e Shëndetësisë është vënë në shënjesër të akuzave muajt e fundit për tenderat të cilat sipas opozitës janë bërë në mungesë të plotë të transparencës, duke ngritur hije të mëdha dyshimi. Tenderat kanë vijuar edhe në periudhën kur vendi ka qenë në izolim si pasojë e pandemisë së koronavirusit. I dyshimt është edhe ai i furnizimit me ushqime të qendrës spitalore universitare Nën Tereza. 10 pacient që janë detyruar të marrin trajtimin mjekësor në spital janë ankuar për cilësinë e ushqimit, ndërkohë që vlera që ka përfituar kompania, e cila ka fituar të drejtën për të furnizuar me ushqim spitalet, është jashtëzakonisht e madhe. Në rrjetet sociale, tashmë qarkullojnë foto të ushqimeve që marrin pacientët, të cilat tregojnë se ata janë të pamjaftueshme e nuk përputhen me shifrat e tenderave të fituar. Edhe ish kryeministri Sali Berisha denoncoi pak ditë më parë nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook cilësinë e ushqimit që u jepet pacientëve. Sirenat e urisë u lëri në spitalin Covid. Uria u rezervohet në spital të sëmurve me COVID-19 nga Edvin PPP Maska dhe Ndrikull Hajni Maska. Ky është merri që përjetoi në spitalin infektiv futbollisti dhe zyrtari i FSHF Riza, ditët që qëndroi aty me COVID-19. Gjithçka për shkak të korrupsionit dhe vjedhjeve të Ndrikull, Hajni Maska, Kelit mafioz dhe bashkhajnave të tjerë të saj. Krim dhe turp rikthyet me sjetën o hajdut. Prej javësh, Partia Demokratike ka denoncuar tenderat e zhvilluar nga Ministria e Shëndetësisë gjatë periudhës së pandemisë, duke nisur nga letrat higjienike tek maskat, veshjet mbrojtëse për personelin shëndetësor, duke i bërë apel prokurorisë së posaçme antikorrupsion të nisë hetimet e të nxjerrë përgjegjësit para drejtësisë. Do lidhemi tani në Skype me nënkryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili, pasi opozita së fundmi ka patur disa vrejtje lidhur me qasjen e qeverisë ndaj kësaj pandemie. Përshëndetje, zote Vasili. Përshëndetje, Roland. Sot Komiteti i Ekspertëve vlerësoi se pandemia ndodhet në nivele të ulta, ndërkohë ju si shikoni masat e qeverisë në raport me këto konkluzionet të sotme? Sot nuk ka pasur një mbledhje të Komitetit të Ekspertëve, Roland. Duhet ju korrigjoj. Po? Sot ka qenë mbledhje e kryeministrit të vendit. Pasi Komiteti i Ekspertëve ka rregulla të tjera dhe ka përcaktime ligjore si funksionon dhe si përbëhet. Dhe po ju kujtoj, ne në 24.7 e ligjit kërkon që Komiteti i Ekspertëve të jetë krejtësisht i pavarur, të jenë ekscelenca mjekësore, të ketë paanësi dhe transparencë. Nuk drejtohet kur nga asnjë personalitet politik, dhe ligji ynë ka një standard lart në kombëtar në këtë pikpamje, dhe u krijon të gjithë shkencëtarët mundësi që të bëjnë raport pavarur, i cili pastaj i dorëzohet qeverisë për reflektimet përkatëse. Sot, një komitet i cili ka kryeministër, ministër, zëvendësministër dhe drejtohet nga një zëvendësministër politike, e ku në përbërje të cilëve, ju lutem mbani parasysh, ka vetëm një epidemiolog, që ishte zonja Silva Bino, është një ngjarje më e rëndë dhe mungesa më kritike e ekspertizës për një pandemi. Një pandemi, kalkulimi, prognoza, vlerësimi tërësor, vlerësimi cilësor dhe gjithçka është atribut dhe domen i një profesioni që është epidemiologjia. Dhe Instituti i Shëndetit Publik, si instituti përgjegjës në Shqipëri, instituti që propozon gjendjen e pandemisë, të cilën e shpall ministri i Shëndetësisë, ka përfaqësohej vetëm me një epidemiolog. Pra përfundimi është, kjo nuk është ekspertizë mjekësore,
ky është thjesht dhe vetëm një opozicionim politik sipas dëshirës së kryeministrit. Duke u kthyer tek masat e qeverisë, vendimet që ajo ka marrë për normalizimin e situatës kohët e fundit, doja të ndalesha pak tek orari 17:30 i lëvizjes dhe i qarkullimit dhe i bizneseve, i cili është ende në fuqi edhe sot, por që kundërshtohet në fakt nga biznesi. A është funksionale kjo skem sipas jush? Ky nuk është një orar jo normal. Ky është thjesht dhe vetëm një shtetërrëthim politik, nuk ka asnjë element shkencor që ta bazoj. Por edhe për ju që nuk jeni shëndetësisë, eksperti kësaj fushë, po jeni eksperti gazetarisë, kuptoni lehtë që në momentin e uljes së dënësimit normal që ka pjesa e dytë e ditës, në atë moment vendoset dhe kufizimi. Në pjesën më intensive të ditës, e cila është pjesa më aktive e bizneseve, punës, e njerëzve që dalin etj, në atë kohë ka lirim. Po ju them me bindje të plot, nuk ka ekspert në glob që do të sugjeronte një zgjidhje të tillë. Kryeministrit tashmë i është bërë dimension të ketë këtë blokim të njerëzve të jetës tyre për të përdorur atë që unë me drejt vazhdoj të quaj shtetërrëthim politik që nuk ka të bëjë as me kufizimin e pandemisë, as me kontrollin e saj dhe as me të ardhmen e trajtimit të kësaj pandemie përse takon probleme. Përveç se po rënon bizneset, në veçantë ato të vogla, pa kthim, ndërkohë do të kishin nevojë sot më shumë se kurrë që të merrnin frymë, dhe njëkohësisht po mundson në mënyrë artificiale dënësimin e njerëzve në vend të ishte rrallimi, pasi aktivitetet që funksionojnë një kohë më të gjatë, sigurisht evitojnë dhe dënësimin e qytetarëve. Çdo mas pra ka qenë antishkencore e fragmentuar vetëm në funksion të agjendës politike. Zoti Vasili, opozita ka denoncuar së fundmi tendrat sekret në spitale, mes tyre është dhe ai furnizimit me ushqime në QSUT, për cilin ka patur ankesa dhe nga pacientët për sasinë dhe cilësinë. Ka patur edhe një reagim nga zoti Berisha për këtë çështje. Cili është qëndrimi juaj? Çdo element që ka të bëjë me grabitjen edhe të ushqimit të pacientëve është më shumë se sa krim, është 2 herë krim. Sa i takon histori këtu do më falni cinizmin, po të flasësh për korrupsionin e tenderave të kësaj qeverie edhe Ministrisë së Shëndetësisë, do të ishte vërtet jo kohë e humbur, sepse gjithmonë nuk duhet lodhemi së denoncuarit, por edhe kapja e drejtësisë ka qenë pikërisht në funksion që kjo vjedhje të mos dënohet. Pasi kjo nuk do të ishte domen fare i diskutimit të opozitës, as i debatit tonë së bashku, po do të ishte një çështje që drejtësia e re që me zi u ngritë për cilën u duartrokite u bërtit në shqipe në anglisht, do të kishte treguar vendin. Pasi nëse shqiptarët kanë dëgjuar që bëhen tendra sekrete për letër higjienike dhe për banalitete të tëra, dhe ndërkohë që personalitetet e jetës publike, siç ishte i mirënjohur Florian Riza, denoncon që njerëzit kishin uri në një spital ku ngarkesa kalorike duhet ishte maksimale pasi organizmat atje lodhen, vuajnë sepse ndeshen me një patologji si Covidi që kishte komplikacione të mëdha, komentet duhet ishin tepërta. Çfarë u mor masa? Masa ishte të përpiqeshin të mbyllnin gojën, përpiqeshin gjithmonë të dezinformonin të kundërt dhe të tregonin që ne po na biem qafë kohë. Turpet janë atje mes sheshit. Praktikisht çdo moment për këta është një moment për të shfrytzuar hapësirën për të grabitur. Ndaj dhe mbahet gjendja e fatkeqësisë natyrore, të cilës ka si kuptim, raportojnë shifra të tjera në mëngjes, dhe ndërkohë mbajnë gjendjen e fatkeqësisë natyrore apo gjendjen e jashtëzakonshme. De facto, pse i bëjnë pikërisht për të shfrytzuar këto klauzola që të bëjnë tendra si duan t'i vjedhin, me që drejtësia nuk i dënon, ke mundësi të përvetësojnë paratë qetësisht dhe pa u ndëshkuar. Zoti Vasili, shumë faleminderit për komentet tuaja në këtë edicion lajmesh. Faleminderit juve. Ecim mëtej. Bizneset kryesore për gjatë lungomares në Vlorë kërkojnë ndryshimin e fashave orare të vendosura nga qeveria. Ato thonë se njerëzit duhen lejuar televizin edhe mbrëmjeve, në të kundërt dyqanet mund të mbyllen, pasi nuk mbijetojnë dot. Rreth 35 operatorë turistik që ushtrojnë aktivitetin pranë lungomares në Vlorë kanë kundërshtuar draftin e Ministrisë së Turizmit për nisjen e sezonit veror. Ata depozituan pranë Bashkisë së Vlorës dhe prefektit një letër ku kërkuan rishikim të fashave të orareve. Sipas tyre, orari i vendosur nga autoritetet 5:30 deri 17:30 nuk është i përshtatshëm pasi gjatë kësaj kohe nuk ka klient. Kërkesa e dytë është pjesa e distancimit social. Distancimi social me protokollin që jemi njëjtur ne është ekstremisht shumë i pa arritshëm dhe i pa realizueshëm që ne të operojmë. Ne jemi biznese kryesisht që të gjitha në total, të cilat shfrytëzojmë pjesën që kemi në zotrim, po dhe pjesën që marrim në përdorim. Dhe një plan biznes kur bëhet në bazë të klientelës që ne kemi.
Në momentin që ne kemi këtë distancim, ne nuk operojmë dot. Operatorët turistik kërkuan gjithashtu zërim të taksave vjetore, ndryshim të tarifave dhe shfrytëzimin e hapësirave publike, si edhe lehtësim të masave mbi praktikat personel klient. Ata paralajmëruan se nëse kërkesat e tyre nuk merren parasysh, atëherë do të pezullojnë aktivitetet pasi fitimi nuk i justifikon shpenzimet. Paga luftës së nxori sot në proteste dhe naftëtarët e uzinës së Ballshit. Ata kërkuan mbështetje të menjëhershme financiare pasi prej kohësh janë pa punë e përpasojnë në vështirësi ekonomike. Naftëtarët e uzinës së Ballshit dolën në protestë këtë të njëjtë për pagën e luftës të premtuar nga qeveria. Ata thanë se ndodhen në vështirësi ekonomike pasi prej 2 muajsh janë të papunë. Ne sot jemi mbledhur këtu jo për të thënë Rama ik, për të thënë Rama na jep lekët, ultimatum, lekët që na ka premtuar dhe në rrugë ligjore na ka premtuar do na japi pagat e prapambetura të gjithë qytetarëve të Ballshit. Pak luthë fare, na kanë thënë që do të japim, nëse kemi marrë gjë. Janë gënjeshtra pallava. Ashtu siç ne zbatuam një urdhër për të ngujuar në kohë pandemie, por na u premtua që naftëtar do marrë një pagesë lufte, e cila ishte 400.000 lekë. Ditën e njëjtë, javën e kaluar në parlament, vetë ministrja ka thënë që pagat kanë kaluar. Tani ne dyshojmë se mos ndoshta është shtypur ndonjë numër llogarie gabim. Naftëtarët paralajmëruan për shkallëzim të protestës nëse nuk do t'u kalohet paga e premtuar. Edhe në Krujë, rreth 370 punonjës të 2 fasionerive dolën në protestë. Me pankarta në duar dhe duke mbajtur distancën nga njëri tjetri, ata i kërkuan qeverisë që t'u kalojë pagën e premtuar pasi prej 2 muajsh nuk kanë punuar. Kërkojmë pagën e luftës si gjithë të tjerë. Përse ne nuk e përfitojmë pagën e luftës? Kam dalë për pagën e luftës. Në marrë s'pillë s'kemi punu fare dhe përse s'na të ka punë drejta tona. Nëse nuk marrim pagën, na do dalim protest në Tiranë, në Tiranë. Do të blokojmë të gjitha rrugët, zotë, na kena gazë. E njëjta problematik u paraqit edhe në Berat, aty ku një përfaqësi e punonjësve të një fasonerie nga Kuçova protestoi para drejtorisë së tatimeve. Unë e kemi lënë në datën 9 prill dhe dokumentacioni ka plotësuar dhe ka përcjell ndërmarrja. Përgjigje nuk na kanë kthyer. Ne presim që të na jepet paga që na takon, pagë luftës, sigurimet të gjitha janë të dedhura rregullisht. Nuk ka marrë asnjëri lek, mos të gënjej lart e poshtë. Edi Rama do të japi lekët punëtorëve se janë gjithë pa bukë. Jemi pa punë si sot që jemi mbledhur këtu dhe do arrim të mblidhemi derisa të marrim pagën e luftës. Sipas punonjësve, ndose kompania ka plotësuar të gjitha dokumentet për pagën e luftës, tatimet nuk po u japin një përgjigje. Bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri thot për Vizion Plus se mazhoranca dhe opozita do të rinisin të hënën dialogun për çështjet e mbetura pezull. Shumica sipas tij ka të gjithë vullnetin për të shqyrtuar kërkesat e PD-s që lidhen me administratën zgjedhore apo përbërjen e KQZ-s, por në çdo rast sipas tij do të merret opinion edhe nga OSBE-ODIR. Këshilli politik do të mblidhet të hënën për të rinisur dialogun për reformën zgjedhore pas 2 muaj ndërprerje për shkak të pandemisë së koronavirusit. Bashkëkryetari socialist i Komisionit të Reformës Damian Gjiknuri sqaron se një pjesë e madhe e punës teknike është kryer, por ka ende 2-3 çështje për të cilat palët nuk kanë gjetur një formulë kompromisi. Mbledhja besoj dhe synimi duhet të jetë se si do të zhbllokojmë, si do të ecim përpara për çështjet e mbetura. Dhe natyrshëm që këtu një rol decisiv duhet luajë ekspertiza e OSBE-ODIR-it, e cila është ajo e cila duhet na udhëheqë dhe duhet të jetë udhërrëfyesi në gjetjen e zgjidhjeve të pranuara. Mes çështjeve për të cilat opozita dhe mazhoranca nuk ka gjetur konsensus është edhe administrata zgjedhore. Socialistët këngulin se ka ardhur koha që partitë të qëndrojnë larg procesit të administrimit të zgjedhjeve, por demokratët janë kundër, pasi për ta administrata publike kontrollohet nga socialistët. Nëse duan të bëjmë një ndryshim radikal në administrimin e zgjedhjeve, duke u nisur që edhe problemi themelor në Shqipëri ka qenë futja e duarve nga ana e partive në procese zgjedhore, e vetmja zgjidhje do të ishte një administratë zgjedhore profesioniste e pavarur nga asnjë parti politike, as e imja, as e kundërshtarit. Këshilli politik ende nuk ka diskutuar ndërkaq formulën e re të një KQZ-je me 3 organe. Por mazhoranca është e hapur për të gjetur kompromis me Partinë Demokratike LSI-n, pavarësisht se ato janë jashtë parlamentit. Ne jemi të gatshëm për të gjetur një çdo lloj formule kompromisi që natyrshëm opozita të ndihet shumë komode për sa i përket menaxhimit të administratës. Ne këta njerëz nuk duhet të jenë thjesht
të çohen si përfaqësues partisë aty, duhet mos keq kuptohemi. Për te i depolitizimit të administratës zgjedhore e futjes së teknologjisë në zgjedhje, një nga synimet e reformës është edhe e drejta e migrantëve për të votuar aty ku jetojnë, një proces që duket se kërkon kohë. Mendoj që është pak herët dhe kërkon shumë garanci për sa i përket votës në distancë, identitetit, ndarjes së listave zgjedhore për kush do të jetë emigrant. Pra, është një proces që kam frikë se kërkon më shumë kohë dhe personalisht nuk besoj se mund të jemi gati. Bashkëkryetari socialist i Komisionit Reformës Zgjedhore Damian Gjiknuri beson se i gjithë procesi i negociatave mund të mbyllet brenda këtij muaji nëse ka vullnet politik, por t'i lënë më pas kohë parlamentit të diskutojë e të miratojë kuadrin e ri ligjor për zgjedhjet. Gjykata e Strasburgut i dha të drejtë qeverisë Rama duke mbështetur skemën aktuale të kompensimit financiar. Vendimi i sotëm rrëzon pretendimet e pronarëve për kompensime të mëdha për toka që kanë ndryshuar ndër vite zërin kadastral. Pronarët shqiptar humbën betejën kryesore për të drejtën e kompensimit të pronës në gjykatën e Strasburgut. Kjo gjykati ka dhënë të drejtë qeverisë shqiptare, e cila në 2015 bëri disa ndryshime ligjore, ku më thelbësori ishte se pronarët do të kompensoheshin në bazë të zërit kadastral të pronës të regjistruar para periudhës së komunizmit. Në një njoftim për shtyp në faqen e gjykatës evidentohet se kërkesat e pronarëve ishin të papranueshme, ndërsa cilësohet si efikase skema e miratuar nga qeveria. Vendimi është përfundimtar. Kjo vendimarrje erdhi dhe si një përgjigje ndaj çështjes së Manushaq Oputos dhe të tjerëve kundër Shqipërisë. Por në vendimin e fundit gjykata ka vendosur një kusht. Ajo çmon se kjo skem në disa raste do të rezultojë në nivele shumë të ulta kompensimi për disa ish pronar në krahasim me legjislacionin e mëparshëm. Për të shmangur këtë barrë për pronarët, këta të fundit do të kompensohen jo më pak se 10% e vlerës së pronës sipas zërit aktual kadastral. Por çfarë parashikon kjo skem? Shumë prona ndër vite kanë ndryshuar statusin e tyre. Disa kanë qenë tok ar dhe janë kthyer në truall. Ndryshimi i këtij statusi shoqërohet edhe me rritje të vlerës së pronës. 1 hektar tok ar ka një vlerë shumë herë më të vogël se ajo truall. Vitet e fundit shumë prona janë regjistruar si truall për efekt ndërtimi, çka do të thotë se efekti kompensimit do të kërkonte miliarda euro për shtetin për 26.000 dosje që presin kompensim. Dhe qeveria vendosi që të marrë për bazë statusin e pronës sipas zërit të parë kadastral të regjistruar para periudhës së komunizmit, ku sigurisht toka truall ka qenë shumë më e pakët. Asfiksia nga gazi u mori jetën 3 personave të së njëjtës familje në një fshat të Beratit. Një i moshuar 75 vjeçar kishte hyrë të pastronte pusin e shtëpisë, por hasi në një xhep gazi natyror. Në ndihmë të tij shkuan djali dhe nipi, por fatkeqësisht asnjë nuk arriti të mbijetojë. Një ngjarje tragjike ndodhi sot në fshatin Dushnik të Beratit, ku humbën jetën 3 pjesëtar të një familje. Kamber Hoxha, 75 vjeç, së bashku me djalin e tij, Neimin, 46 vjeçar, si dhe nipin Gentian Golashi, 45 vjeç, u asfiksuan ndërsa ishin duke pastruar pusin në oborrin e shtëpisë. Familjarët i thanë policisë se i pari që hyri në pus ishte i moshuari, por ai është përballur me një xhep gazi duke mbetur i asfiksuar. Në ndihmë të tij shkuan menjëherë djali dhe nipi, por edhe ata fatkeqësisht u bllokuan brenda. U desh ndërhyrja e forcave zjarfikse dhe policisë për të nxjerrë trupat e pajet nga pusi. Patën vështirësi ekipet e zjarfikse dhe policisë për t'i nxjerrë nga pusi dhe për t'i respektuar si njerëz. Në momentin që ne bëm gjitha përpjekjet për t'i çuar në spital dhe për t'i rikthyer në jetë, ishte e pamundur për arsye se të 3 arritën në spital në gjendje që humbur jetën. Sipas policisë, i moshuari kishte hyrë në pus për të bërë pastrimin e tij dhe gjatë punës ka provokuar rrjedhjen e gazit, çka i mori jetën atij, djalit dhe nipit. Një tentativë grabitje në Fushkruj përfundoi me një të plagosur. Ngjarja ndodhi në fshatin Kameras, ku persona me maska dhe të armatosur tentuan të hynin në një stall baktish për të vjedhur. Por grabitësit u pikasën nga pronari Ardian Babasi, i cili u qëllua me armë zjarri duke mbetur i plagosur. Fatmirësisht ai është jashtë rrezikut për jetën. Policia bëri të ditur se i zoti shtëpisë arriti të identifikonte njërin prej grabitësve, i cili është arrestuar tashmë. Ndërkohë gjatë ditës u grabit edhe një dyqan lulesh në Fier. 3 persona arritën të merrnin rreth 150.000 lekë të vjetra dhe të largoheshin me shpejtësi.
Qytetarët që kanë aplikuar për karta identiteti dhe pasaportat biometrike para 9 marsit mund t'i tërheqin tashmë dokumentet e tyre, por nga java tjetër çdo person që dëshiron të aplikojë duhet më parë të rezervojë orarin online. Ka rinisur puna për shpërndarjen e pasaportave dhe kartave të identitetit, aplikimi të cilave është kryer përpara shpalljes së gjendjes së fatkeqësisë natyrore. Që të gjithë ata të cilët kanë aplikuar për një kartë apo pasaport mund të paraqiten për tërheqjen e saj pasi të lënë orarin përkatës të takimit me zyrat e shpërndarjes së këtyre dokumentave. Ndërkohë që ka filluar aplikimi për karta të reja dhe pasaporta të reja, aplikim i cili kryhet pranë zyrave të koncesionarit dhe pranë zyrave të komisariateve të policisë. Duke filluar nga java e ardhshme, të gjithë qytetarët që duan të aplikojnë për dokumente të reja biometrike, duhet të rezervojnë online orarin e paraqitjes në zyra për të shmangur grumbullimet. Dua të theksoj që për të evituar radhët dhe për të evituar mundësinë e infektimit me virusin COVID-19, është menduar që aplikimi të bëhet vetëm pas caktimit të orarit përkatës të kohës paraqitjes të qytetarëve pranë zyrave të aplikimit. Dhe për këtë, duke filluar nga java tjetër, do të jetë në dispozicion një aplikacion i cili i mundson qytetarëve të aplikojnë duke caktuar paraprakisht orarin e paraqitjes pranë zyrës përkatëse. Ministri Leshaj theksoi se rezervimi i orarit është kusht i domosdoshëm. Në të kundër, qytetarëve nuk do t'u ofrohet shërbimi. Këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe miru takofshim.